RTK-ja është bërë si shtëpi për qeverinë dhe klanin pronto. Kur Isa Mustafa mban konferencë për të gënyer popullin, RTK e transmeton direkt në të gjitha kanalet e saj. Kur Hashim Thaçi drejtohet qytetarëve për t'i mashtruar e fiksuar, RTK prap e transmeton direkt në të gjitha kanalet e saj. RTK i shfaq direkt kërcënimet dhe gjuhën ofenduese të Isa Mustafës e Hashim Thaçit, kurse i pengon kritika racionale dhe drejt e lëvizjes vetëvendosjes.